kem pas një periud, sepse ne flasim për një inflacion të importum, dhe më thamë për Kosovë. Kryesisht, për asyju, kryesisht, dhe më thamë. Por është importum dhe në nivelin sa është inflacionin e eurozonë, të thamë kështimisht. Pjesa tjetër është inflacion i... Exagerum, fakt. I spekulum, për asyju se bizneset përshfrizojnë, dhe më thamë, fushin që e kanë trek, edhe një familje për shembull, ne kishim inflacion 19% rritjen e një muaj në Kosovë se në Gjermani, ajo pa shmangshëm në këtë aspekt, do të thonë në artikuj të caktuar. Qeveria, do të thonë, unë mendoj që do të thotë edhe duhet, do të thonë, edhe duhet të thotë që për arsye se i thojnë pozicionit e mundos ne kemi po të him me qindra raste i kena në BE, kur të thëtë Komisioni Evropian, dhe më thonë, ka marrë masa ndeshkuese me qindra milionë ndaj biznisëve që kanë këshpërdorë pozicionin dominus në tregu, ose kanë bo marveshjet fshetha. Ne këtu nuk flasim në ashta për marveshjet fshetha, po bëm flasim për pozicion dominus 3-4 biznisëve,